Por ajo skenë shëmtuar në fushkruj, ka një përmbajtje shumë më domethënëse se kaq. Për policinë e shtetit, se sa kapja e autorve të saj. Sepse ajo skenë flet për një situatë të majisur më parë nga toleranca e papranueshme e policisë sa saj zone, e cila nuk i dëgjoi ankesat e banorve dhe përpasoi zgjodhje të bëjë mburoj e palishmërisë, duke u sjellë si e fortë me doptit dhe doptit me të fortit. Shkrija e komisariatit fushkryes ishte përgjigje e duhur ndaj një dështimi shumë më gjerë dhe më thellë sesa guroria e konfliktit që nxorri dështimin atij komisariati në sipërfaqe. Sot sapo kanë marrë emrimet drejtuesit e rinj aty. Por shkaqjet e atij dështimi janë ende aty dhe nuk janë vetëm në fushkruj, por edhe në disa zona të tjera periferike të vendit, ku syri i drejtorisë përgjithshme apo edhe i drejtorit të qarkut ka qenë miop dhe duhet hapet më njëherë. Sot, jo nesër.